Një njeri gjallë të tutna. Që don hajde bu. Me kushtrimi që to. Kamerman, më fal, mi ki diçka me neve, a? Hajde o burr. Sot, të dashur me që jena në sheshin e Prishtinës si zakonisht, me gjana shumë të mira, me gjana interesante. Temat e sodit do t'jenë temperaturat e larta mrena Prishtinës, sepse vërtet do t'ketë shumë gjana interesante. Se me çfarë do të mirëmi sot, me tema, Kameramania me kushtrimin. Me temat interesante. Një njeri gjallë të tutna. Që don hajde o burr. Ma hupi, Jam kameraman me kushtrimin që to. Kamerman, më fal, mi ki diçka me neve, a? Hajde o burr. Qa ka ndodhë? Hajde. Po të pesi to. Më fal, ti djala, a ki problem me neve, a? Kamera më shet. Oh my God, na i prish. Ta zemra. Kamera më shet. Ta zemra. A vina me qit? Po. Jo, së tu ta vëta shkri problem me neve, u ken ma hupe këtë kontrol që a kesh të po.